Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ditë zije, ndahet nga jeta në moshën 51 vjeçare këngëtari i njohur. Këngëtari fituesi i çmimeve R&B i njohur nga fansat e tij si D'Angelo, humbi jetën në moshën 51 vjeçare pas një betejë me kancerin. Familja e tij tha dhe u shpreh se këngëtari po linte pasje trashëgimi muzike jashtëzakonisht prekse dhe u kërkoi fansave të festonin dhuratën e këngës që ai ka lënë botës. Këngëtari me ndikim ishte i njohur për pionerët e soulit, një zhanër që përzente R&B-n me lloje të tjera të muzikës duke përfshirë hip-hop dhe jazz. 3 albumet e tij kanë fituar çmime Grammy dhe shumë çmime të tjera janë marrë nga videoklipet e këngëve. Ylli i ndritshëm i familjes humbi jetën, shkruan familja e tij. D'Angelo kujtojmë që ka filluar karrierën si kompozitor dhe ka punuar për krah emrave të mëdhenj të muzikës. Ai u rikthye në muzikë fuqishëm në vitin 2014, gjithashtu në vitin 2016 ka fituar një sër çmimesh.